Norbert kom hjem dan toch, met kandidaat tot aan. Tutetare te bejes, dat ik hem para weet dat niet opstaan. Te wet min opstaan, per niet te arme, te sigurd. Oferta e Partisë Social-Demokrate është një ofertë sinqert, me njerëz të sinqert dhe me vlera të dëshmuara. Dhe qytetarët e Pejës, me 15 nëntor, do të kenë për këtë votojë.